Përzgjedhja e një destinacioni është shumë e rëndësishme, e po ashtu edhe e hotelit që do t'i bashkëngjiste pushimeve edhe perfeksionin. Premium Sunrise Hotel është pjesë e brandit të mirënjohur në industrinë e turizmit Premium Group. Me një koncept tejet të veçantë dhe inovator, në bregdetin e Durrësit, kjo strukturë ka tërhequr vëmendjen e turistëve. Investimi është shndërruar në një pikë referimi për pushuesit nga mbarë bota, por edhe modeli i standardit dhe cilësisë së shërbimit për të gjitha strukturat e hotelerisë përgjatë bregdetit shqiptar dhe ndër të vetmit që ofron paketa all inclusive. Hotel Premium Sunrise është organizuar me paketën all inclusive që operojmë për sezonin veror, që ka të përfshirë mëngjes, drekë, darkë, tre vakte ushqimore dhe pijet gjatë gjithë ditës që janë pa limit, alkoolike dhe jo alkoolike. Pjesa e pishinës verore është e përfshirë, si ajo për të rritur dhe për fëmijë që janë të ndarë në këtë hotel. Shërbimi perfekt në Premium Sunrise pranohet edhe nga pushuesit që premtojnë se do të rikthehen. Tash e dina për vitet tjera ku vina. Se kena postu foto, edhe krejt kanë vetë ku është. A Turki, a ku, a Dubai. Tani kena thonë që është në Golem, është në Shqipëri, edhe krejt ju ka pëlqy se për fëmijë të vatër, këtu është fantazi. Shërbimin e ki të mirë, djemt mëri, po na rrinë gati, domethënë asnjë vrejtje më të vogël s'e kemi. It's very, very good. Këtu është shumë shumë mirë, ju siguroj për këtë. Ushqimi, stafi, shërbimi, gjithçka është fantastike. Pastërtia gjithashtu. Absolutisht që e rekomandoj dhe patjetër që do të rikthehem. Me kuzhinë internacionale, bare buzë pishinës, aktivitete argëtuese dhe mbi të gjitha çmime tepër të favorshme, Premium Sunrise Hotel mikpret këdo që do të shijojë përvojë pushimesh me pesë yje.